Ju që jeni të majtë, po ju u vidhni ilaçet fëmijëve, po ju u vidhni ilaçet njerëzve me kancer. Ku qëndron e majta, e cila në tezën e saj kryesore ka të drejtën e të pamundurit, të drejtën e punëtorit, shansin e barabartë, e majta liberale? E gjithë Shqipëria është mbushur: nëse njeh një të fortë, fiton zgjedhjet. Dhe këtë unë e di nga terreni. Ju nuk mund të më thoni mua që i keni fituar zgjedhjet. Unë e di që gjysma e Elbasanit është me kamera. E dinë dhe elbasanllinjtë, po e dinë dhe ata të Durrësit, po e dinë dhe ata të Vlorës. Dhe ky është një realitet, të nderuara zonja e zotërinj, që ju nuk e mohoni dot. Ne kemi një zgjidhje si Shqipëri, nëse kthehemi tek ideologjia, jo te pragmatizmi. Ne duhet të kthehemi tek idetë, të diskutonim sot për programin e Shqipërisë, mbi të majtën dhe të djathtën, një qëllim i përbashkët për të zhvilluar Shqipërinë, por në mënyra të ndryshme, le të ishin të majta, le të ishin të djathta. Por ne kur heqim bisedën, kur dhunojmë fermerin, kur dhunojmë të dobëtin dhe polici i thotë të fortit “shef”, ne e kemi shkatërruar Shqipërinë.